Shërbimi neurologjik në spitalin e Korçës aktualisht është në vështirësi, çka ka sjell mbylljen e këtij pavioni. Mungesa e mjekut neurolog ka detyruar drejtuesit e spitalit të Korçës që të bashkëpunojnë me spitalin e Pogradecit për shtrimet e pacientëve, ndërsa vizitat aktualisht kryhen nga një mjek pensionist. Vështirësit që po kalon shërbimi neurologjik pranohen edhe nga detyruesi i spitalit Ardit Konomi, i cili tha se së shpejti shërbimi do të pajiset me një mjek të ri, fal një marrëveshje të arritur së fundmi. Neurologjia është pjesa ku ne çalojmë mendjeshëm se kudo tjetër në të gjitha shërbimet që ky spital ofron. Në këtë situatë tillë jemi duke mbuluar shërbimin ku kryesisht vizitat e poliklinikës me një mjek tjetër, i cili në fakt është pensionist. Dhe pjesën tjetër kemi bërë një marrëveshje me spitalin e Pogradecit, ndihmuar nga ministria për të dubluar rolin e këtij mjeku me anë të neurologut të spitalit Pogradecit. Është situatë e cila do të zgjidhet shpejt me kthimin e mjekut ekzistues, por në fakt zgjidhjen përfundimtare do ta marrë në momentin kur ne do të kemi një mjek tjetër, një prurje të re, e cila do ta kompletojë ekipin e neurologjisë. Dhe është jemi në pritje të një mjeku të ri, besoj në fillim të vitit që vjen kemi zgjuar fazën e diskutimeve të marrëveshjeve paraprake me të për të shërbyer në spitalin e Korçës, ai aktualisht është në Tiranë, dhe besoj që nuk do kemi surpriza gjatë kësaj periudhe. Ky do të jetë momenti kur do kemi shërbimin krejtësisht të stabilizuar sot. Aktualisht mjeku neurolog që ushtron detyrën pranë spitalit të Korçës është me raport mjekësor, çka ka vënë në vështirësi kryerjen e vizitave mjekësore për pacientët që vuajnë nga çrregullimet e sistemit nervor.